Përshëndetje dashur miq të një kafe prej shtëpisë, mirë se po takohemi, jeni bashkë me mua Vleronën dhe Visarin. Përshëndetje miq të prej anës time, që shtat Vlerona, unë po them që ka javë që kemi mungu, do me thonë gjatë dy javë së kemi qenë bashkë, kështu po i bjen, edhe po takohemi sot, pikrisht këtu prej studios një kafe prej shtëpisë. Unë duke ju urur... E sidomos në një ditë të veçantë. Definitivisht, një ditë pasës, dashnisë, solidaritetit, të afërsis, e di që këti një shkujën të naj dojë, të naj familjarë me bubajram, një me bleronë për hajë bajrami, për të ihim baklove, sa që për bëjmë. Kismet, për të ihim baklove, që për shumë. Tri urë për baklove këra me ungerë. Unë për të kalëzaj, ditën e parë, i kom hove një tri baklove, se thash më të ho shumë së të te prej, për unë apak edhe për emision t'i hove një tri shtë. Ani, mashallah, Fellini në ka pru plët edhe krejtë, se cila ma shishme se tjetra, si gjithmonë që e bëm për zjedhje në mrekullushme. Tu po shvizoj rastin mi uru edhe gjithë juve, ku do që jeni të besimit musliman në festën e Bajramit, gjithmonë festofshe me shëndet edhe me njerës të juj më të dashur. Po, njëjtë në urej dhe unë, shpesaj që këtë mujtë Ramazanit e kanë kalu letë me agjerimin ku a ka qenë flatë pak 2-3 ditë ka marë në zetë, se kam posë besoj këtë kjo pjesë problem, dhe për shpesoj që në u ka pranu. Po tash, unë e kësha doshtë të kjo pjesë, sa kur nalëm të baklovat, me asu edhe një... Misafiri tona, maskuare dojmë me e falenderu për zemërsesh që është pjesë e emisionit të sëtëm, kësaj të djele, dhe që gjithmonë ka qenë pjesë e radio-televizionit 21, është sot në studio bashkë me ne, Meda, Meda Mirseve. Meda Mirseve, dhe që apër dojmë baklova, turta? Unë e kësha thonë që tonë, ja. Në është problem. Një zamëra? Një zamër se pishkon edhe me bluzën e kushe. Anë për shdova, një të borë për bashkëshurëtën edhe një për Medën. Medë, praj Bajrami Vasko. Falënderit. Pre të shumë edhe ti. Sta shta bje dhe Derunën, njështë nga jelë dhe. Falënderit, njështë gjitha. Derunë, unë përnojnë atë Medë, ashtë të se pihitë orë dhe të dhe. Unë kry, i shona. A i punë e për mua për veti. Në lojnë, të orë rrugës lakë muha dhe në thash, në shta në më bënala, da? Ju bashkan gjitë me dhonë në muabet, veç që para se me njësë bisedën me Medën, do t'i ndjekim lajme të cilat kanë qenë më kryesore gjatë kësa jove, që tash me kaluam të showbizit që ka përgatit Visari. Ishim kështu edhe me lojmet, ndërsa imi këti me Medën bashkë në studio. Mirë se na i rëdhë njëherë, urime dhe prej meje festën. Falënderit, një që gjithë orime dhe juve. Sa ke pas mundësi me shiju me familjen dështa, ose me këto ritualit që shikemi na, ta Visari, me shku në për doje, hala familjarë. Me shku, kom shku pak, do me thonë, jo, shumë, po me kalu e kam kalu shumë mirë, edhe është gjithë bërë në të si Bajrami është diçka e veçantë, se cilë shumë gjonat mire edhe e shej familjet, ishe të ofër bitë ma shumë. A të kanë zonë baklova ju? One, i shala se fitoj s'pun e shiqerit, me se pëtojnë nuk është për i shiqerit e fitu s'pun. Po, dhe, tu shko ku i krypës. Shko ku i krypës, e këndër ta. E këndër ta. Jo, kom hangër shumë këto hereve, o me në cina kom hangër me të vërtet shumë. Nuk e di pëse, po... Kjem form, që do me form, që do me form. A e provuve këto që... Po, e provuve, ashtë. A buna ka bim sa për zidha që të thasht që po të shkon me vishë? Se ka dhe baklov, ka dhe të tjera që pa të duhet. Turën zamërën me baklov, se ndrej, bilon e njësa, po thasht atëm në skrut në thasht ka dalë. Ka dalë me shiju. Të shia i mirë. Po ashtë doje, dirësht. Me do së kemi pas, gjani ku, e di që ke qenë i zonën. Në gurbet. Në gurbet. Edhe sigurisht që i rëdhë momenti me të pas prapë edhe me i përfull, krejt këto obligimet edhe punë të në cilat ke qenë i zonën, prej nga pianizim. Aba, ne jak shani turqesht. Në asë zëmë e ta, se njëma që i zhvendosë këtë gjanë në kukën e ka tërësia. Dej se më zhvendosë jo, vezi, pa da gjuhët së në mëse e shpes. Ka dali sa, më sugët. Ja, i kam një angazhun bëja ge, i shkuaj ke me bo një album, kështët, me videoklipe. Albumin e ku më kry, do me thonë, krejt, kong, po videoklipet jëmë ty punu, kanë me të dhe një atë dëmi me punu që me kanë i kompletu në total, edhe
veç me lëshumë me një njerësit. Me pa njerës me një. Videoklipet shumicën i ke bo në Turqia? I kemi bo në Turqia, në venet tjera, po edhe këtu në Kosovë. Pra vërsesht, sa jemi bo detash? 7. 7 videoklipe. Turqi sa i bo në? 5, sa 6 nuk e di. Jo kam përsi. Shumit. Kam përsi, Allah. Po kam përsi, që dhe thot. Gjirime intenzive. Po i kemi dhe këtu da dhe përfundan, po kemi fillu dhe me thon me nënsu të është. Qka nga e par ka dalë, Badi Hava. Edhe ta shte shumë qysh po pritet për njerëzë, qysh po reagojnë. Me do pse album, po gjitha këngët me videoklipe? Po, dërëmë në prej fillimit, dhe me thonë, kur kam kënu, edhe tash, kur përfundon kjo album, edhe masit përfundon sezona, të onë nuk pysin njerëzit, falë, nuk pysin kur e kinjet me bo këngën tjetër. Kjo është bo të onë, dhe me thonë, lesh prej kur kënaj, dhe me thonë, kënaj me të njëjtë një produksion, edhe gjithë po në gjdo vetë në qërëshorë, në fundë qërëshorë, dhe me thonë, kemi që albumin trek, edhe masit përfundon kjo në komente kom shumë, do me thonë edhe që vindë nuk pysim për shumë kur do me bo një kong tre ose një kong tjetër, po pjanisim e pyt kur del albumi tjetër. Se e dim që gjithmon ka me pas. Po, gjithmon, do me thonë, janë në hargjimet ma, për produksionin, janë është shumë e mundimshme, sa të përsa që do mos me bo një album, edhe me kong qëllume, është jo zarë, po është shumë zarë. Po, fatë mirësishtu në kam fatin asë nësoj që shumë i të në raste një qëllaj. Një qëllaj. Edhe ko gjatë i mirë, bide. Një njeri me që unë nga thonë për këtë fjallë një qëllaj, ta fatë mirë muja. Ta thonë ta jo, ta shë e fatin, ta shë tu ja ke qëllu. Ta jo, jo. Budolla e qëllon të tha i meqme e tërë. Kështë të qështë. Në ta mami ku ka me thonë e kumë ditë edhe... Nuk e kumë qëllu. Nuk e kumë qëllu. A është edhe dikush tjetër që i dëgjon këngë para prakesht para se me dollë dhe që i diskutoni, i merni mendimet bashk, apo ti aj që i din se që shkanë me njërë? Jo, është shumë interesant, do me thonë, krejtë të to që asë kumë shpërshamu dheri sot që s'ka punu me emra ushim, me emra kome, më ke din që është ti njeri veçant këtë drejtim që me të vërtet, kur të thëtë mere këto kënu, se ja vlenë me kënu, është shumë interesant se qështë ja qëllon ajnë e se e dirë. Po, është shumë interesant puna e ti. Normal që e ndëgjojmë edhe me tjertë, edhe marëm me ndime, është shumë logikë edhe me produksion, po edhe me studiot ku i bojmë për shumë në kongë, normal që i besedoj me virusin para se me fillu kongë, aja vlenë, a mujna me ndryshu diçka, apo bojmë diçka me ndryshe, se shumë mu së tonë pëlqenë kjo pjesë, ati si pëlqenë, e mrushit si pëlqenë diçka, edhe kështu që vim për fundin dhe me tonë, të tonë bashkë, edhe dhe merën tri mendime, është ma mirë se një. Po më interesën, lulla përzihet ish, në jara e ka të senë si me thonë. Jo, kësa herë i thash e mërushit, besam i thash e mërushit, thash e mërushit, nuk kënën lulla, po kënën one. Se, ma shumë të e pyta ta. Kure vej ke një kogja, ja që i ke lulles me... Qysh po do? Me në telefon edhe... Kure vej ke... Për të ke lulla e ngove, e mire shkonga. Cila kongë? Ajo të e ditë para te. Po të e ditë para me, thashe e mërës, e tira të refa, thashe nuk nën lullja po ome. Thashe one dhe të mi morë këtë të ima. Nështë ta djenë me kënu lullja, a e keni të sume. Djenë edhe shumë mirë, djenë me boni dretë me to, po ka me arë babonë. Nuk përgutë, për një me, për një me. Kënën shumë mirë, e ka zonin shumë mirë edhe lullja. E duetën, a kime po për një me ajo? Nise, këshur fëll, tashtë të janë isim bërtale, të shumë, me të duetën. Me të duetën, me të duetën, me nusë. Dhe se jo, që e kanë. Me të duetën, me nusë. Bashko nge e lezit që me këtë. Ishtë dollë, diska interesant. Në këtë kuptim në Turqi për pas punës, une pas që ishtë edhe ekip i madhë, po ishtë edhe lullja dhe smit me vete, apo atë mundësi hiq me
me shfrytzu si një farë lloj pushimi, a vetë thjesht në ora 7 mëngjes me xhiru. Jo, definitiv na kemi qenë edhe bashk. Ka pas raste që kemi qenë edhe bashk, që kemi punu në Turqi dhe në edhe vetë. Po ne punën e marë punë, pushimin pushim. E kom pas vetëm lullën me vetë dhe djallën e vogël Delisin, se të mëjtë jenë i madhin në shkollë dhe këta dy tjetë në qerdhe. Edhe kemi marrë veç Denisin me vetë, se kjo shumë qërë halës një kanë me shku në shkollë, po mërët me ishë u gjallat. Po me të thonë drejtën, as Tullja s'ka mujtë me shiu shumë. Me shiu shumë, se me të vërtjetë që merët shumë me mu, kur të kam kësi rastë, për shumë, kësi videoklipet dhe këto që e falenderoj që e bën një punë me shumë të madhë, një manë nuk pritën, edhe një nënon mu marrë me djallin, një nënon me djallin e madhë, dhëtë që bëjë shumë për lehere dhe, po, unë, më thonë drejtë një ditë kështu, edhe, e pas për qef, jo me shfrytzu, po dhe që kam thonë. Me cilin hejt ma shumë, Lulja, me djallin e madha me të madhën. Thot, po, unë pjë veshit 4 vitë, ato ty për të veshit, 5. Ty për nëzirë ma shumë të kojnë. Jo është problemi që, para me ndo, është shumë e mërtit, jo që, tash, po e flasë për i modestie që me thonë që, po, është shumë e mërtit që edhe që rapat i thonë, ku janë që rapat, po këshurë më se e ti më herë kërë. Po që që mësu mu pështetë ajo, në ashtë të gjatë. Normal, normal. Kujtë e si vepër ka një herë, nuk është edhe i mirë për me ashtë. Po, nuk është i mirë se po më qëtë të harresë, mi ka rrejtë edhe, kur pilot këtë rëkut që rapat i harrejtë. Po më rëndësi pas ka shku... E kom fjallin që kujdesit shumë në atë aspekt edhe... Po më rëndësi ka shku mirë shumë. Dhe me thonë, unë jam i knaqën, kom arrit me bo një punë të mirë, edhe pse më ka kushtu kohë, edhe pse nuk i kom pa fëmijën tjerë që i kom dy javë po bohën. Po prapë se prapë... Këtë kam arruale ma shumë të. Êshtë puna. Po ta është... Cëllingisht e presha i dhe... Për të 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 për të tretë zi i kom si Ljoqka, që janë atje, se i voglive sot ka fluturu, është të ty me lullën për Gjermani, e të tonë drejtë një mërzit për ta shumë. Ani besoj që shpejt keme ju bashku edhe te, a? Ani herë të mund është me lëvizë. Unë alo këto edhe të sho para se me fillu me startu sezonën kështu, 100% do me shku me rajtë, anja 3-4 ditë, se anë të sënë vinë të ashtë derecat të profundan Aldioni shkollën, edhe du me shku me nejtë pak. Cëllë është maj nësë drumë, kështë që të thirë, që të le rahat, a më ku jetë? Aldioni është... Aldioni është i madhe, është të meri dujes, a i... Së mundet me nejtë pa mua, shumë interesant, për nejtë i nuk mund me nejtë pa mua, dhe... Kër i ka ato huqët e veta që është e për shamull që si e dy ditë, thot, a petë babë për shkona? Dhe me njerë dhe idhënohet. Po va kia një ditë dy, asë nuk më thirë në telefon, asë nuk del me fol me mu. A ko mund ti që është ma i lidhën se tjertë me ty për shkak që ke najti ma shumë e to? Kur ka qenë që shtu i mudet? Jo, prej fëminije dhe me thonë, qysh fëmija Aldioni dhe me thonë, a konë i drejtu ma shumë ka babi. Vesh babi, a i kur nuk e di që njerë ka thonë për shamu kur orë zubë të dhe thonë, ku kunonë dhinë ti kama, se në babi, bre babi. Ku i ketë fëmija ku kunonë, a i... Po Ani, e paske përshepe, edhe pëse nuk talonë, unë ato apë dive që normalisht kur ta shprej fëmi u ma shumë, din edhe me të bu për vetë. Po, normal, i ka ato vetat. Pas droni bo. A i ka në i kush talente në muzikës, a ka futbol dhe anë e zara, a i ke vrejt një shka alo ju? Futbol, për momentin o t'ju shku dëve mirë, edhe Lërisë dhe Aldionit janë me një ekipë, jo, bashkë të pëthonë me një klub, po unë e kom rritë vetë futbol dhe talentin e njofë, të pëthonë. E njofë pak më shumë, nuk pëthonë që e njofë 100% se një fëmi 7 vjetë nuk unë është me ditë. A është talenti mirë po e kanë atë vullnetin dhe atë nërsinë dhe atë dashurin dhe i topi që kanë qefë, po edhe muziken, nuk o kongë që stadinë. Kongë të mija po se po, po edhe kongëtorve tjerë është që djelët për shamu e dojnë Noizin edhe Ledrin. Dhe në është shumë interesant, për në i një për shamu të futët vetë, ja e me telefon aty. Noizi, një do Noizin, Ledri, dhe ta një gojnë edhe muzikë tjetër, po edhe kongë të mija. Mirë.
mirë. Si dihet, në shta në tërmën kemi po ose... Ose repjera, ose futbove, era ose dhe shka bërë. Ose ju me lujtë në për ekipe, si gjemë tonë shqiptarë që po nësë barë një këshirë. Si nësë një gjaka, për shamë në rizë e një. Për shamë, po, ajo këshirë me bukra. Mas mi, për dëshirë. Edhe s'kishë pas me i dare mu lodhë dhe ma shumë për tarmen e tëne. Edhe pse normalisht që për këto e di që në funditës punonë edhe është një arsye shumë e fuqishme familja për punën që e bënë. Ti a kështë dosh një po ma shumë këngëtora, futbolista? Jo, futbolista, në dhe vetin ku po që ma shumë e bënë futbolist, po. Bona këngëtora? Po, bona këngëtora. Qysh kështë të rajtë, vesh kërë ku po vetin që bona këngëtora. Me do, a ka në i bashkëpunim në këngë të albumet? Po, ka bashkëpunim me Vjollca Gjim. I kem dy këngë që unë besoj që asë njëherë të rritash dhe me thonë këngë ma të mirë duhet më kom pas. Jënë shumë interesant, jënë shumë veçanta. Edhe një këngë është me një mjektimin të botë shumë si Beka, që është një reper të parë. Rit parëve. Rit parëve. Edhe e kemi një këngë shumë të mirë. Me në që vikën s'ke buma për para? Pira të përmenën tekst edhe Vlazdi Gjoka, po edhe Lërik Cana. Ko ka dishka për krenarishit të tërë në përgjithsia? Përgjithsi, po. Ashtë në përgjithsi. Ashtë kongë e vjetër, popullore. Në pas ke përmenë në mundë, po. Po, ty t'imi përmenë kërë pa të gritë nga mundë. Do është kongë, do me thonë, e vjetër, e përpunume, në stil 3, e bo me... E unë e që e këmë që ndizë, e përmenë. O, përmenë, po, flamurën të e që ndizë të këtë ndizë, në dreshtë të marrë do poza. Ove, durë t'i këna marrë. Ove, durë t'i këna marrë t'i që ndizë. Ani, në, që dhe, që ajo është pjesë akërë. Do me thonë, se pas një dhe një, paka shumë të tonë. Ka me krejt, ka me, është të me thonë, me dashni, me patriotizëm, me... Krejt ka pak, a? Okej, për shpresojmë që edhe publikot kanë mi pëlqy, si zakonesht e din kur me aqëllu, ta është e dy atë i tome dhe e din i aqëllon, sërse me të vërtit, ta është për ta, së përdoj me ta bo qepin, vështë për të të kemi këto, po e dim... Që e këmë gjëllu shpesh. Që e të mira i ke këngët edhe që njerëzit dojnë, edhe dojnë me të një pyknu, ti dojnë këngët edhe ti dëgjojnë. Ku me ditë sa vjetër me qenë konga, ata vazhdojnë prapë me e dëgju. Edhe të kam pritë për fillimit publikum për zësi me edhe në kam pritë mirë. A e tu të me edhe nëjarë nëjë prekë që s'po t'a presin mirë? Kështu da dhe me... Po në thashtë edhe për këto të funit dhe me thonë, nuk është, nuk me edhe me garantë, su ne po thamë që mund kam pëlqy dhe me thonë, edhe ata që i kanë dëgju për rreth dhe me thonë ju kam pëlqy. Njerëzit deritash që i kanë dëgju dhe me thonë kongë që i kemi bo, ju kam përgjë se nuk do të të qëtë ashtë masës, do të mi pëllqy pa tjetër. Mënët me kam, si kjo është ik me dy teha që pojnë. Në është të dikujtë si pëllqenë, dhe... Nuk i dihet. Nuk i dihet. Dhe me thonë, gjithmonë është... Nuk është të thonë. Kur të është në shumic, në pëllqemi malë në shumic, pakic mundet edhe me ndodhë dhe nëse ndodhë s'ka... Po, nuk ka kur falë logike me dasht krejt. S'ka kur falë logike, diçka të del një defekt të këmë padosh nuk buon. Për ato këngë që s'kanë dojle ndë që s'jën publiku, një me nuk muj me ditë dhe që shkanë me upri, që për të temë me me qenë publik me këtë. Ja, Badi Hova, problem është. Për Badi Hova, i po është disa video me kalu vëq një ditë prej publikimit këngës edhe me knu krejt publiku, është... Ja, ka që tekstin me, da. Unë e të nga doja, ka që tekstin me. Mësoj e njësë të njësër del koga. Qësh një është me, kur i njën që është të e këndu krejt. Të e ditë ma mirë publiko tekstin se me, da. Se me, da, se kam pështjel, ju kam bu shumë, da. Ka raste, njerë, për të regojnë diçka që ka raste që e huqë që tekstin ka njerë, po...
Beton, asder, jo se, se vrejnë publiku, absolutisht e vrejnë. Mendova në përgjirime të përshambu të vitit. Jo, me kru playback e uqi shpesh, se nuk jo mësu nuk mojnë. Si deshe në medu të e këtë shpinë me në mërgjirë. Nuk e di kur janë isë konga, në dhe veç ku të shovjetën në mikrofon, ko pushtë, o, janë isë konga. Dhe me thonë, shpesh herë mëromi e visari, jo ti, që i pëshonë citit, ore, kur nga boj e din edhe veç kjesh. Ja një s'kjesh që kështë, e di që i ka bua fajt që ka se mërën vesh. Nuk e mërën vesh. Ka be pasu në faktë që? Nuk ka këta si, ma të ma se kur... Kur e din, ose... Kur e shian që të dojnë njerëzit, është e veçantë, është ndjenje shumë interesante, që ta jep një farë bindjeve që unë i kësha lukë gjithë kënë që mësë me më rritë nanësh kur e shetë dhe me thonë në të mirë që të dojnë njerëzit unë i krasaj vetën me krejt njojtë dhe thonë, a jemi njojtë gjithë nuk ka dreçantë prej njeve edhe për përshkrimin saj është të shumë interesantë me thonë, jo ndjenja shumë të mira që kur ta din të shumë kusht normal, dhe mos kur kënojnë para me ty. E kur të me dalë prej skenës për gjithore. Se dje malisheu, ha? E ki telefonin me vete këto. E kemi po një video edhe në rritët sociale të këndu i krejt bashkë me ty. A je këtu? Regjizore numër 2 në studio. Që të regojmë edhe shikuzve qatë video. Pas koncertit ku ishte? Në Malishev. E sa bune me mu largu prej skenës? Po, dikon deri te... Deri... Kjerë, po mduke të kishme të Po, është doshtë më fut në kjerë të ujen, deri sa ka morë te kjerë, do me thonë... Jo, deri sa ka morë te kjerë jam, po... Jo që... Jam të... Ta shë përsinë me punë, më nëjka. Kjo është kaj kje, po. Kjo është në skenë. Kjo është në skenë. A pas skenës dhe me thonë... A ka ndonjë këtu pra pas skenat në rrete sociale? Jo, nuk i kom publiku, i publikoj ma vonë. Okej, me dhe nuk e dojnë, një gjusore me dhe ka jekë dje me u largu prej skenës ku ka përformu. Nuk e di... është një pjesë që... është edhe sikletë ka pak me dhe, a? Jo, sikletë... është një ndjenje shumë interesantë, është... Oshtë edhe knatësi, po edhe... Po, të pickën e kush ka pak, jo? Pickën e qëtyn ka pak, e... Qëtyn ka pak, e... Qëtyn ka pak, e po... Prej dashnit... Oshtë e durushme... Këtë për dashnit... Oshtë e durushme... Oshtë knatësi, dhe me thëmë... Këtu ka qenë pas që u zbulu shtatorja e Begrizaj në... Masë që kemi qenë Deçan, prej Deçanit kam shku Malishev për ditën e shtirimit edhe... është duhet të koncerti. A ke në shifër për apër së të shtonjë asë kam nuk në qenë që to? Nuk e di, nuk kam pytë, dhe me thonë, po ka posë shumë. Shumë, po kështu nuk e kam pytë në tojë, dhe me thonë, se edhe modesht me ikë shpejt. Modesht me ikë shpejt e su një ka shpejt, kjo kënë me e kjecja. I përmeni visari, thak, a ki publiku në vjetës sociale, ke njës me u bushë shumë akte u povet fundit. Po bre. Kjo besoj u pëlqen. Jo bre, sa shumë. Po, përpara asë këtë ditë asë me pusë. Jo bre. A dhe në saloj këtë këma bënë në një stagion. Më si ka të zëta që së këtë ditë se va. Jo, vetë vërtet nuk mena shumë me telefonin, po okej, ku ove të fundit në është ta po. Shkaku që sot, dhe më thonë, mëram ka dalë kongë në eri, nuk kam dasht me irritu njerëzit për me pasë që shpe dhe gjenë kongën, po këto gjana ku me i qitë e për rritë sociale me pasë, është interesant me parë një gjatë t'ilë dhe se unë kam qep me folë gjithmonë me dëshmi. Po t'a dërgojnë, dhe më thonë, edhe vetën prej venit ndryshme që edhe pe këndojnë kongën, apo? Po t'vinë Instagram këto anë Facebook? Shpesherë, jo në Instagram. Ma ka lajt tap tap, e të që e bo. Badihova e të mirë, u publiku që të ditë, dy ditë për duke të obënën. Djesë edhe sot. Edhe qësh janë komentet të listash? Në shumë interesant, do me thonë të rritash, do me thonë, sincerisht nuk ka komentet, do me thonë të këqia, nuk
Unë për veti s'kum rastis me po, do me thonë, nëj koment diçka që është i keq ose i fyshëm për kontarin, jo, edhe për atërshqyje i falëndërej, se gjithë ata që unë një ikëm një falëndërej, me dëvërtit nga zemrat që gjithë mund ka pas komente, po edhe nëse kongë ka qenë i dopë, do me thonë, nuk unë pas kritik ose shami, fyri, kështu, pse kitë kongë, ose pse qysh kështu, po për shemull është balë kur ta qëtë dërmen, thotë, i kalumi jo akon me e mirë. Kongë e kalumi jo akon me e mirë. Dhe me thonë, ajtë vëmë bërgjli që me punu me nëzirës kur i kalumi një kongë më të mirë, se jo për shemë e thonë, s'po boj ka kënë kongë, s'ko ka e mirë. Ose diçka po, e kalumi jo akon me e mirë. Dhe me thonë, automatikisht duke me ditë që nuk dikujna si pas ka përgjli. Përveç që i kongë e mirë, edhe nëse ndodhë në i kushit dërë me dojnë me thonë, valla me cim përse i kongë, s'naloj nanat, na mysin. Kujna me dhëmet, asa. Êshtë të vërtet e të këmbi që në përgjithësin nanat dhe zujnat dhe vjetra shumë kanë qef me taku. Bile në përmrami nuk shkojnë pa u afru me taku, si dhe mësë gjatë kohës të lëqinjë. A me dhe ato jenë si nana jemë, se edhe nana jemë është në moshë t'yne dhe edhe është e do këtë interesant, ato e njën vetën ose e shojnë medin si djallë dvetin. Edhe kjo është edhe me mirë se me arë për shumë, nuk po thonë të është se me arë rinia, po pa dash me ofendu kërkan, është knatësi tjetër, kërë është një gru që t'y me në moshë për shumë që vjen të abonë respektin edhe të respektan, ka qef më të njëftu, ka qef me bashkë pisedua dhe është. Allah, e kena shtjerën e menonën të temë këtë në erë një shërdi që e ke posa me betë në diasporës, që shumë kone? Ves, i nga këmazë, me të këtë që të këtë në ola. Të të bëmë, shëmë. Të dhe s'ke posa orë e pak që të këtë i ola atë lagi. Me zërë, shumë mërë se me da. Me tupe. O, zërë, ali gjithë, në shumë në të temë, di se da e bukjet. E dhe orë, e dhe shumë të temë. E dhe krejtë në orë. Halo se ka i kë stëtër veç që e shtërëm të temë tonë atë, asë stëtër të mëve. Kësë të të mëve, asë të të mëve. Ajo është e s'kemë me mëve në diskutu online, zë të mëve. Të knovë zamë, atë të tëjnë. Kështë keqë i stuptave para shumë viteve. E ko kritë vërtet atë në gjarjen që për një me zonjat që po thotë disore ma vjetra ka një farë simpatie. Një farë simpatie shumë të modë për për një dhe. E kërja bëj kjaj, bashkë të ashtë të jabë. Dhe ke me të snuk. Po dhe visari mi barve të ati. Po më në me kapa. Po më në me kapa. Kështët me aktërim që a ki punë, da tërë kur patëm po s'ke posë në e farë skenori, ku me ditë sa shumë, po e kena posë që të flerë dhe aktërime pak. A ke menu në e janë me kënë pjesë prapë me stupësat, ose a ke posë ofertë? Kom oferta për filma për këto. I kërë edhe veç pjesë e... Jo, për momentin jo, kështu diçka të veçantë, po për serialet tonat dhe për kësi, po mund kushtën shumë kohë, dhe me thonë. Une në vikend, jo në shpe, gjatë javës, me u këtë me anë gjerime në Kosovë, si shohë kurba, edhe fëtyrë në marrujt, një e fëtyrë në zërë këtë më shojnë. Kështu që nuk... Nuk po muna për momentin, nuk jam... Jo që s'jam interesum, po nuk po du mi ashtu dhe atë gajle veti. Se po, me të ndrejtën e më shkojnë shumë emitimet e... Shumë gjatë. E di edhe kërë në kalëzën Barcelita ka pak e gjarje. Kësha, kësha nga bjën buknosë edhe të një pjesë. I tregon bukur edhe imitimet, që do mos kolik i ka kështu ma të mire. Dhe ma e mire është që i bën qaq bukur edhe jam zirë kitë i pare të fikë që i kanë edhe asë njëri nuk t'i dhënohën ty. Po nuk t'i dhënohën, po ne e kam këtë fatë që se dhënohën me medën, se meda kur nuk e këtë e grua asë njëra asë kujtë. Dhe gjithmonë e këmë kalu mirë me krejtën e kur këmë pas në imrami ose me një kolegë, do me thamë, me nëzisë kam pritë mu të akume ta me najtë dhe me bisedu mu knaq, me kryp
pjesën e punës, edhe prap me vazhdu në enë më knaqë bashkë me to. Edhe gjithmonë këmë kalu mirë, edhe i këmë prit mirë edhe nëse kanë qenë matri, po edhe matë moqën. Gjithmonë do me thonë, i këmë prit mirë, kemi kalu mirë, edhe për atër sy edhe nuk e dhonë prej me edhe se. Në shte e shojnë që unë nuk e bëj me qëllime këqia, këqia po e bëj normal, absolutit. Jo, valla, është i mirë për këse imi ti me shqirime. Jo, nësë të desha, për shka për shumë, nuk këmë e imi tënë masë mirë e bjeron? Ka plët, nuk e dit ashtë të më kujtohet, ka plët. Shumë, ka shumë, tjetër e kur të vijim e i zgjellëm, ka kështane, e bojnë anë i listë, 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 s'ka problem. Medo, kur kime u këthy në Gjermani, apo ku kime qenë mas shumë të gjatë këzoj vere, në Gjëvizje edhe besoj që si gjithmon kimi pas edhe ekipin të njerës e tu që vazhdimesh tri ngati, tri nafër edhe bashkaresht e kaloni këtë sezon. Une qëllimisht do me thonë që shorën e këmë lopë të lirë, asë nuk kam kënu do me thonë në Gjermani, asë kam qenë me një dasëm në Amerikë dhe në që shorën nuk kam kënu ma, por arsy që shkaku i kësoj punës malën që u beshke me bo për videoklipet e për këto. Derisa t'i kry, unë besoj që jam edhe një avë dhe ditë në Kosovë edhe do të këthena prapë në Gjermani të fëmija, me najtë edhe një 4-5 ditë me ta. Edhe këthena filloj sezonën. Jam në Lqenë, jam Durës, jam në Vërë Kosovë, jam në Macedoni, cik-cak që tojnë, me thonë asë tjenë njëjtjim vend, në dynet, jam poshtë tante. Unë e di që lotëni në për këto mramje, po atë mërë mali për shambull, me qenë se vera e ka, me di që dhe gjatë mujve tjertë vite tje vazhdimesh një devizje dhe vendet ndryshme edhe ma shumë edhe në për diaspor, po vera disysh në duket e ka atë... E ka lezetin e vetë, e ka. Atë mungon me këndu përshambull atu, utë kishë marrë vera ma shpejt edhe mi anisë këtë në mramjeve. Se për pësë që është lodhje, e di që knoqën e edhe gjithë mund ka storje që... Normal, ka shumë gjona që ndodhin gjatë verës edhe... Po shumë e mërtit që e thojmë, o zotë i shola sa ma shpejt jenë, mëna vjen vera edhe me shku mu bo bashkë edhe me knusish. Ishe edhe me thonë njerës që si ke po, bova kje ka një vjetë, që ishe në për mramje, në për Ulqin, në për Durrës, në për Shqipëri, në për Vilipoje, në për venet ndryshme ku kënojmë. Edhe ishe është kënaqësi do me thonë që takosh me ta, po të ashtë unë për e thamë sincerisht edhe kontarë tjerë thujnë isha Allah kërgjët sa ma shkej sezonë, atëra për të jenë malë që dojnë pasakit të shëtë lodhë, është lodhje, është të mundim shumë, po prapë se prapë kur ka më sa fenë. Kur mushët ambienti edhe kur eshe që po të dojnë, nuk e harën, unë po të tëmë sincerisht, e harën lodhjen. Fajnë, e do gripë në ato si qka përme të dhe ta. E harën, do me thonë, lodhjen edhe se një vetën shumë të lodhën. Êshtë që di, më më thonë, në fundë sezonës kanë dohë për shumë vjodë sa zhjët, në të shpeshertë, në jë normalë. A je normal bile, kemë edhe një kongë, a jeti normal. A je normal edhe... Më thotë shpeshe, a je normal të të mërë, po të... A di mu lodhë ti nëjëherë. Thomë, unë mu lodhë, jam lodhë. O shumë e mërtit, po unë kur da në skenë, unë kam qef me kry punë. Qush është mas mire edhe mi adhon ati njeri që ka ardhë, por medën mi adhon atë nërësin, deri në maksimum, ato që aje e prekë prej medës, po më thyrën po falimderit që jam i ndonë. Do me thonë që këtë që po thyrë sot ju nga bom për moment. Sigur. Po zonë se po të ta po me dhirë për sëndetë. Po, a mi për sëndetë. Dhe me këmë tharo. Edhe... Zdi ku kesh të ka të zubë shka. Po me të zubë shka. Ma hupi telefonë. Për dole doshëma, ku i me të me dhësë më tharo. Për një moment me da në lënë ku ke. Të huqë. Ti qa kesh të thoa për qenë? Me vjullëshën, të ljodhja. Dhe me thonë, pse aldi mu ljodhë ti në jenë, thotë. Po më në mu ljodhë, jem ljodhë. Po është gjo normali, po
pas në arrumë lot. Duhet të po pas në arrumë lot. Duhet, se njerëzit vinë edhe kanë të shepër shau mu artu ata. Nuk o puna që si jo interesant që aje lot, ja si e lot. Po, kanë qef. Ki qef mbramja, shpeshiu mbramja. Në thonë ti, duhet. Ata nuk dalin për shdo natë, si ju që shkoni shdo natë në përnaja. Jo. Qatë natë që dalin kanë qef mu kënë që është duhet. Në është e kuptushme. Visar apijapim izën medet. Falemderit që ki të është nëse hongra, ta bim një baklov me vetëm. Gjire, hongë që të ashti se... A, ndes para kamerë. Po vjen keq para kamerë. Okej, edhe unë e krym bashkë dhe baklovën tem. Falemderit shumë që i edhe me edhe me bova eram, edhe me full, me bu më këtë dhamë abetim dhe nga të rëgu për projekte, se hongë bëgjim o të, mëse le, ka të zhgatë. Hajde, apet verës nga të presë. Mëse le, ka të zhgatë, hajde verës, apet, do me thot tjetër e verë. Që të verë, ja, kada, kada. Që të ashtë, që të verë. Në kalëzën, kur je i lirë, me në ardhë dhe me në knu, pak? Kismet, në e njësim sezonin e njësë një grotë. Kismet, kismet, pa tjetër, në me knatësi, ju e dini që me knatësi, ko malë gjithë bonë. Edhe do të vi. Dotën, dotën, një kështë vi. Dotën. A si ki dotat, ja? Si kam dotat të le, smeshtë me dotat. Edhe një gjo kisha dashtë sa për fond, me i përshëndet gjithë fond sa këtu do që janë. Edhe një herit familjes Haradine, i kryeministrit Ramush Haradine, i shprej në ngushëllime familjes tyne për babën që i kanë humbë edhe për vdekjen e ti, një shprej në ngushëllime për zemër ta familjes Haradine i prej meje. Gjithashtu edhe ne i qurë. Humbja persona në zemrës është gjithmonë një humbje madhe, kështu që i bashkangjitemi këti ngushëllime. Ja, i shala jo kalon kamën e hajrit që thëmë pove. Kështu që me të falënderit edhe ne për fanë. Falënderit shumë, falënderit, respekt. Okej, pas kësaj bisede të lezetshme edhe që një kod gjatë që se këshim medën, po e përmbyllim më së miri me Badi Hova. Une e postova edhe në një kafe prej shtëpisë një fotografi dhe thash Badi Hova. Meda është med, për që shkoj me këngën. E din zoti, se pon pikon loti.